është muzika haram, hoxh, bekir, sepse nga ti nuk kam dëgjuar të flasësh për këtë temë. Kemi folna për këtë temë në shumë raste, po s'kemi majtë ndoshtë të ligjatë speciale për këtë temë. Muzika, instrumentet muzikore, janë të ndaluara fetarisht. Dhe argumentet fetare që flasin për këtë temë janë të shumëta. Qofshin ato ajete nga Kurani, fisnik, apo hadithet e pejgamberit alajhissalam, apo fjalë të ulemave. Andaj, Abdullah ibn Mesudi radiallahu anhuma, duke komentuar ajeti kuranor ku Allahu thot wa minan nasi man yattakhidhu lahu alhadith liyudilla bihi an sabilillah, dhe ka njerëz që i largojnë njerëz nga Allahu xhelal me biseda të kota, ka thon wallahi innaha alghina, pasha Allahun është muzika, është muzika, është muzika. Do argument që tregon nga sahabët se muzika e dëfron njeriu dhe argëton në formën e caktuar për ta larguar nga Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo është e vërtetë. Njerëzit shumë herën, domthon kush është i zhytur në dëfrimin pas muzikës dhe efshëve të tija, largohet prej Allahut dhe mësimeve të Allahut subhanahu wa taala. Dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: "La atun aqwamun yastahiluna al-hira wal-harir wal-khamra wal-ma'azif", do të vinë disa burra, disa njerëz, sa popuj që do të llogarisin të lejuar gjërat e ndaluara siç është mëndafshi, alkoholi, zinaja dhe instrumentet muzikore. Dhe tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam një rast që ulemat thënë se është hadith i vërtetë, se në transmiton Imam Ebu Davudin sa sunen e ti, thot do tjenë disa njerës të grumbluar rëz një malit duke u dëfryja dhe argëtuar me muzikë dhe me alkohol. Do të vjenë lypsi me lypi tymve ndim, ata të refuzojnë të habitu në dëfrimin, argëtimin e tyre me muzikë dhe alkohol. Dhe do t'i thënë eja nesër, se sot jemi të angazhuar. Kur do të vjen ej nesër ti kërkon ndihmë për sëri të këta, do të shef se disa për tyre i ka shem bito kodra, edhe disa të tjerë Allahu ka shëndruar ata në dera dhe në majmuna. Dhe ky mëkat do më të regon se deformimi të njerëzit ndodhë psikikisht edhe fizikisht duke u dhonë pas këtyre gjunave, dhe pa të shem se edhe e ka përnë edhe muzikën dhe përdorimi instrumenteve muzikore është indaluar si pas 4 mëdhebeve dhe si pas gjumhurit të ulemave, shumicës dërmuese të ulemave, dhe argumentet fetare janë shumë të qarta dhe nuk lejon. Gjithashtu, përdorimi i muzikës pastaj për ilahi apo për aktivitet fetar bëhet dyherë haram, se e përdor haramin për ibadet ose për gjëm për t'u afruar Allahut, dhe kjo padyshim se është edhe më e keqe se e para. Lutim Allahun që t'u mëson muslimanëve fen, t'u jenë sinqert në kuptimin e fesë dhe zbatimin e saj, të marrin fen për argumenteve fetare jo prej epsheve të njerëzve, e pastaj të jenë sinqert në përdallimin, në dallimin e asaj që është e mirë dhe keqe, asaj që është e dobishme dhe dëmshme, dhe kështu ta zhvillojnë jetën e tyre fetare.